Slyšek to, k to fenomenem. Të gjithë duhet të kalojmë kalvarin e mundimeve të proceseve të tranzicionit. Keni dëgjuar gjithmonë që thuhet tranzicion, tranzicion, tranzicion dhe ju duket tani si një fjalë që shiko se vazhdojmë në tranzicion. Kemi krijuar atë imunitetin ndaj tranzicionit. E di çfarë më thon tranzicioni? Tranzicioni do të thotë një kancer afatgjatë që të merr çdo ditë dhe nga pak. Në fillim të merr këmbët. Pastaj të merr trupin. Pastaj të merr duart. Pastaj të merr gojen. Pastaj të merr mendjen. Pastaj të merr të tërën. Dhe pastaj ti nuk e shans më, jo si individ, po si komp të funksionosh. Dhe kjo është... Qa standardi jemi në tani? Dhe këmbët në shtajnë? Ne tani jemi në standardin më të frikshëm që ne ka marrë gjysmën e trupit, se është afruar afër shpirtit. Shpirti ynë është këtyr barabars me euro dhe dolar. Po më thua dhe më thënë që këto dhe themi shfaqe TikToku apo Instagrami apo rrjetet sociale në përgjithësi janë një lloj kanceri që po shkatërron shoqërinë shqiptare? Absolutisht po. Do me thënë të marrësh modelin e një djali që merr ku diun kaq lek që 50.000 euro, 1000 dollar në muaj. Që do me thënë ti dëgjohesh të duket një shifër absurde sepse ai shet ajër dhe merë të tjerë dhe i shfrydzon për të qitur ajër, do të të që ti jesh në një vënd pa regula, në një vënd kaotik, dhe neve sot jemi në atë që quhet kaos. Dhe kaosi ka kapur gjithçka, ka kapur në ratë të parë që një njerëzore, ka infektuar si një sëmundje viroze e keqe, pikërisht të rindë, i ka infektuar në atë mas, sa që ata nuk po dalin dot, si kur mbar mend kur shfaqi vajci, këshu po shfaqet edhe ky. Është kanceri i shoqërisë, i cili është shumë dominant dhe shumë rezistent, është aq rezistent, sa që dhe modelet e mira sot quen, ama më dhe mode, ama se ju të kohës, para kohës, kohës qepës. Keni mbytyr. Kemi një, po, më falni, kemi një nga regjia, një ndërhyrje, po bëhet fjalë për të njëjtën temë. Është zhvilluar sot seanca për ata adoleshentët të cilët arritën të vrasin shokun e tyre të klasës. Grindja kishte nisur në rrjetet sociale. E ka po, pra të gram që po flasim. Po, unë kam 23-shin. Unë kam kaq kohë që flas për këtë gjë saqë më duket ndonjëherë vetja si budallaqe, se flas edhe them, ore a dëgjojnë apo s'dëgjojnë dhe pyetja ime është, ore ju prindër, kot këta kalamajt i keni bërë vetëm për kënaqësinë tuaj seksuale? Apo i keni bërë se keni ca përgjegjësi. Dhe përgjegjësia nuk mbaron kur është 18 vjeç. Në situatën kaotike ku jemi sot, edhe ai burri që i shkon mustaqja derë ke veshi, ka nevojë për këshill, sepse është shoqëria aq e molepsur dhe rendja mbas parasë është bërë aq e tmerrshme saqë më mirë bëheni vetëm para sesa jeni njerëz dhe hecni me dy këmbë. Ore, e kuptoni që jemi në një situatë që duhet të flasim fort, mos pushojmë së foluri dhe të mos merremi me asnjë lajm tjetër, po të merremi vetëm me këtë, shpëtojmë këtë vend që e ka kapur kanceri social dhe që po e përthith me një shpejtësi të jashtëzakonshme. Ne jemi futur ke gropa e zezë, quhet gropë septike e emocionit njerëzor që e ka kthyer në emocion kafshëror, edhe kafsha nuk e bën këtë gjë.